Bismillahirrahmanirrahim, të nderuar dëgjues dhe shikues, paqja, mirësia dhe begatia Allahun xhelle xhelaluhu qoftë mbi të gjithë ju. Ramazani është muaji i agjërimit, është muaji i adhurimeve në tërësi, por në fakt Ramazani është një shkollë riedukimi për nefsin, për egon. Kurani famëlart e lidh ndjeshëm agjërimin me përmirësimin e vetes apo me modestinë, me takvan, siç thot ndryshe. Për të folur për këtë temë, kemi të ftuar sot në podcastin Porta e Mëshirës zonja Gjorgjina Seferi, pedagoge në Kolegjin Universitar Bedër në Departamentin e Shkencave Islame. Zonja Seferi, mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm, faleminderit. Atëherë më njëherë do të nisim pak me atë që edhe e prekëm në hapje të këtij emisioni. Cila është urtësia që në fakt Allahu xhelle xhelaluhu agjërimin e lidh drejt për së drejti me takvan? Pra, çfarë synon të na mësoj apo të na tregojë nëpërmjet këtij ajeti? Në surën Bekare, në ajetin 183, Allahu thot, o ju që keni besuar, agjërimi është bërë obligim për ju, ashtu si që është bërë obligim për popujt përpara jush, me qëllim që të arrini devotshmërinë. Çdo adhurim, nga çdo adhurim që kryen, njeriu ka shumë përfitime. Namazit na largojnë nga të këqijat, agjërimi siç ju e përmendët, që shpresohet që njeriu të arrijë devotshmërinë. Po çfarë është ajo devotshmëria? Që ne flasim kaq shumë edhe duket ndonjëherë shumë e vështirë për të arritur. Devotshmëria shpjegohet me anë të një historie shumë shkurtimisht që ka ndodhur ndërmjet Hazreti Omerit dhe Ubej ibn Kabit, Zoti qoftë i kënaqur me to. E ka pyetur Hazreti Omeri se çfarë është devotshmëria, ndërsa Ubej ibn Kab, Zoti qoftë i kënaqur me të, ka thënë devotshmëria, a ka ecur ndonjëherë në një rrugë me gjemba? Hazreti Omeri ka thënë që kam ecur. Çfarë ke bërë? Kam përveshur rrobën time që mos takoj tek gjembat. Pikërisht kjo është devotshmëria, i ka thënë. Ta di njeriu që rruga që ecën është e vështirë, është plot me gjemba, edhe ajo detyra jonë si robër të Allahut, është e mbushur rruga me sprova, me sfida. Ai siç tregojmë kujdes kur ecim në një rrugë me gjemba, kujdesi që tregojmë në përditshmërinë tonë, në jetën tonë, edhe gjatë muajit të Ramazanit na ndihmon ne që të arrijmë devotshmërinë. Çështja e devotshmërisë, nëse do ta themi shkurtimisht, është e lidhur ngushtë me vullnetin edhe me duke qenë se Ramazani është muaj që ne na forcon vullnetin ton, ne na ndihmon, pra forcimi i vullnetit na ndihmon që të arrijmë devotshmërinë. Njeriu kur vepron atë që din, kur ka vullnet që të veprojë atë që din, afrohet më shumë me Zotin. Në momentin që posedon dije që diçka është e ndaluar edhe qëndron larg kësaj, tregon vullnet duke qëndruar larg edhe largohet nga të këqijat. Pra, çështja e dijes edhe vullnetit. Duke qenë se Ramazani na forcon vullnetin, atëherë është arrihet ajo devotshmëria. Edhe devotshmëri do të thotë që njeriu të jetojë me atë vetdijen që Allahu po e shikon, që njeriu të frenojë të brendshmen e tij edhe kur askush nuk e shikon, edhe të kontrollojë fjalët, veprimet edhe sjelljet e tij. Është thënë që njeriu mund të kalojë edhe ëngjëjt në adhurim, por mund bjerë edhe më poshtë se sa kafshët. Pra, këtë madje domethënë thotë edhe Kurani famëlar që ai është poshtë tyre madje edhe më poshtë. Pra, ky është njeriu, pra si potencial. Si ndikon Ramazani njeriu, pra që ta arrisë në këto dimensionet ëngjëllore, pra përveç se le të themi që njeriu e ka një potencial të tillë, çfarë roli luan Ramazani, agjërimi në vetvete në këtë përmirësim të kësaj sjellje etike, morale, në vetë disiplinim, pra që nuk është thjesht një privim nga ushqimi dhe nga pija, pra kjo nuk është ajo që e bën njeriu të ndryshëm nga të tjerët. Ramazani, duke qenë se Zoti ne gjatë muajit të Ramazanit na privon nga diçka që është nevojë jetësore edhe që është e lejuar, por ne siç është ngrënia dhe pirja, na mëson një parim shumë të rëndësishëm mjetik, ndoshta do thoja, që njeriu duke qëndruar larg asaj që është nevojë jetësore dhe që është e lejuar, Zoti e ka bërë halal për njeriu, mëson që të qëndrojë larg asaj që është e ndaluar. Edhe ky lloj, pra pikërisht këtu fillon ai ndryshimi që shkakton agjërimi tek njeriu. Agjërimi nuk është vetëm që njeriu të ndryshojë orarin e ngrënies edhe të pirjes, edhe që njeriu të qëndrojë i uritur, të privohet nga ngrënia dhe nga pirja. Po agjërimi është ai vetdisiplinimi jon shpirtëror me anë të këtij sistemi perfekt që e ka vendosur Allahu, edhe që reflekton tek ne, si reflekton ky lloj ndryshimi që shkakton agjërimi, reflekton në sjelljet tona, në shikimin ton, në gjuhën ton, në veprimet tona. Pra jemi më të kujdesshëm në atë që themi, më të kujdesshëm në atë që shohim, edhe jemi më të kujdesshëm në veprimet tona. Tregohet
shembulli i një njeriu që shkoi tek një dietare dhe po e pyeste në lidhje me agjërimin, që unë po agjëroj, po ndjej një rëndesë në zemrën time, çfarë mund të bëj unë për këtë? Ndërsa i dituri e pyeti, po me gjuhën tënde si i ke punët? Ai heshti edhe thatë, kjo tregon që ti ke agjëruar vetëm me stomak, nuk ke agjëruar me gjuhën tënde. Pra kjo është ajo transformimi që shkakton agjërimi i vërtet. Pra fillon me përmbajtjen e gjuhës, me përmbajtjen e veprimeve tona, me zemrën tonë, me mendimet tona. Kështu lloj transformimi. Imam Gazali tregon, kur flet për sekretet edhe urtësitë e agjërimit, tregon llojet e agjërimit që ekzistojnë. Ajo që në mënyrë që agjërimi të ketë ndikim në atë ndërtimin e vetdijes tonë shpirtërore morale, kërkohet që agjërimi të kalohet nga ai agjërimi që ne e dim gjithë që është privimi nga ngrënia dhe nga pirja, por të kalohet tek agjërimi me anë të gjymtyrëve, sepse nëse ne bëjmë vetëm privim nga ngrënia dhe nga pirja, atëherë edhe efekti i agjërimit do të jetë vetëm fizik. Momentin që ne kujdesemi për organet tona, për veprimet tona, për gjuhën, për syt, për zemrën tonë, atëherë edhe efekti i agjërimit është pra ilaç edhe për trupin, edhe për shpirtin. Pra, njeriu duhet bëhet njësh me agjërimin, pra me atmosferën, me gjymtyrët, me adhurimin dhe çdo gjë tjetër. Pra nuk është thjesht një, le të themi, një rit. Sigurisht që ai kryen detyrimin, mund të themi, pra ka mbajtur një ditë agjërim, por nga agjërimi asaj dite ka vetëm etjen dhe urinë si shpërblim. Në fakt, duke qenë se profeti alayhi salatu wassalam është shembulli jon më i mirë, pra shembull për gjithë njerëzimin, është shembull për çdo besimtar. Si mund të themi, si ishte një ditë në jetën e profetit, pra një ditë agjërim, pra sigurisht që ai ishte shembulli i më i mirë i moralit në përditshmëri, por në Ramazan si sillej profeti, pra si bëhej njësh me agjërimin dhe si na mësonte ne, si na edukon ne në këtë rrugë. Profeti alayhis salam është dërguar për të përsosur moralet e larta dhe ishte shembull jo vetëm brenda Ramazanit, por gjatë gjithë muajve, gjatë gjithë vitit. Profeti alayhis salam tregon nga shokët e tij që ishte shumë bujar, por periudha në cilën ai ishte akoma më bujar ishte në periudhën e Ramazanit. Tregohet që ishte bujar si era, pra që ishte gjithë përfshirës, i shpejt. Tregohet që profeti on alayhis salam i kushtonte shumë rëndësi edhe leximit të Kuranit, pra bonte mukabele me Xhebrailin alayhis salam. Profeti alayhis salam ne na këshillon gjitha këto për te atij efektit të dukshëm kanë edhe efekte në ndërtimin e asaj vetdijes tonë shpirtërore. Thot i kushtonte shumë rëndësi syfyrit edhe iftarit. Profeti alayhis salam ishte shumë më i butë me njerëzit, shumë më i mëshirshëm gjatë periudhës së muajit të Ramazanit dhe na ka mësuar një mësim shumë të bukur ndër shumë mësime që na mëson kur thotë që adhurimi, pra lidhja adhurimit me moralin ton, thot adhurimi fillon në xhami edhe vazhdon pasi del nga xhamia. Pra në momentin që njeriu mundohet gjatë këtij muaji të forcoj lidhjen me Zotin, kjo do reflektojë në sjellje dhe në marrëdhënie me njerëzit. Pra sa më të mirë ne të jemi me Zotin, aq më mirë do reflektojë edhe në veprimet, në sjelljet tona me njerëzit. Pra adhurimi fillon në xhami edhe vazhdon jashtë xhamia. Edhe Ramazani, ka prej dietarëve që thonë që Ramazani fillon kur mbaron Ramazani. Pra është shumë e lehtë ndoshta për të jetuar atmosferën e Ramazanit gjatë një muaji, por jeta jo në 11 muaj të tjerë si është, aty shohim edhe refleksionet apo efektin e muajit Ramazanit. Unë do t'ju falenderoj Tejmaze, por para se ta mbyllim do doja një mesazh të shkurtër, pra për çdo besimtar, për çdo dëgjues që na ndjek, ose le të themi çelësa të kyç për ne që ta edukojmë veten, ta vetë disiplinojmë veten, pra shohim që profeti shfrytëzonte çdo element të një ditë nate të Ramazanit, pra si duhet sillemi ne? Pra, cili është mesazhi juaj për dëgjuesit? Nëse do ta përmblidhja, do të thoja që gjatë muajit të Ramazanit kalojmë nga ai agjërimi si përfaqësor, themin thojza vetëm me privimin nga ngrënia dhe nga pirja, po të kalojmë në atë agjërimin edhe me gjymtyrët tona. Pra të kujdesemi për fjalët tona, të kujdesemi për atë që syri shikon, për atë që zemra jon ndjen edhe mendon, edhe të bëhemi nga ato njerëz cilët ta shfrytëzojmë
çdo moment të Ramazanit, jo të mendojmë që ka një muaj, po çdo ditë të Ramazanit, çdo moment të Ramazanit ta shikojmë si të fundit, në mënyrë që të bëhemi, pra efekti i Ramazanit vazhdojë edhe pas tij. Edhe të bëhemi nga ato njerëz që Ramazani vjen ikën, po lën gjurmë edhe bëhet ilaç për shpirtin tonë. Zonja Seferi, shumë faleminderit. Faleminderit edhe. Të nderuar dëgjues dhe shikues, kështu kemi arritur në fundin e këtij emisioni. Elus Allahun xhaleshanuhu që t'i pranojë adhurimet tona, agjërimin e kësaj dite, dhe elus Allahun azza wa jall që nëpërmjet agjërimit që mbajmë të vendos takva në zemrën tonë, modesti në zemrën tonë dhe të jemi nga ata që quhen muttaqi. Miru takofshim.